Sigurisht, si çdo herë tjetër, do të kemi edhe lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë, që më njëherë do të lidhem me njërin prej tyre, sepse Ministrja e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Arbërien Agafsi, ka mbajtur një konferencë për media. Atje ka qëndruar gazetarja Krenare, e cila edhe do të ndaj me ne më shumë informacione nga vendi i ngjarjes. Atëherë Krenare, nëse po dëgjohemi, po e kaloj më njëherë linjën tek ti. Po flaka, fillimisht përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit e ATV-s. Në fakt para pak minutash ka përfunduar edhe konferenca për media e mbajtur nga Ministri i Arsimit Arbërien Agafsi, në të cilën u bën të ditura rezultatet e testit PISA të mbajtur pra në qershor të vitit 2022. Në këtë rezultatet nuk kanë qenë të kënaqshme, pasi që Kosova ka pasur rënje në testin PISA pra krahasuar me vitin 2018 kur është mbajtur, pra nga 3 lëndë me të cilat testohen nxënësit në këtë garë, pra në matematik, Kosova është traditur në vendin e 73, gjë e cila pra e kapsuar rënje në këtë lëndë, më pas është në gjuhën Shqipen, ku nga 80 vende pjesë marse, Kosova është traditur në vendin e 76, ndërkaq në lëndën për shkenca, Kosova është traditur në vendin e 77. Pra në të gjitha lëndët, Kosova kapsuar rënje, krahasuar me testin që është mbajtur në vitin 2018. Ministria e Arsimit Arbërien Agafsi, këtë rënje të Kosovës në testin PISA dhe raditjen e Kosovës fra në të 5-shën e fundit e ka arsyetuar me pandemin, duke thënë se fillimisht nxënësit e kanë ndërprerë mësimin, e më pas për shkak të pandemis janë detyruar edhe të mbahet një mësim online. Përveç pandemis, Agafsi përmendi si fajtor apo dhe si shkak edhe tekstet shkollore, e cilat ata se pas rënjës së Kosovës në testin PISA, do të janë duke planifikuar që nga viti i ardhshëm të fillojnë me ndryshimin e teksteve shkollore. Pra në këtë në testin PISA kanë marrë pjesë të 10 vende me mbi 6000 nxënës, ndërkaq në 3 lëndët në Kosovë, pra janë vajzat, ato të cilat kanë qenë më lartë se sa djemët, përveç në lëndën e matematikës, ku pikët kanë qenë të barabarta. Ndërkaq, më së mire në testin PISA ka dalur Singapori, pra në të trija lëndët në të cilat testohen dhe mbahet gara mes nxënësve. Flaka, nëse ju nuk keni ndonjë pyetje tjetër, kthej linjën tek ju në studio. Faleminderit Krenare për gjitha detajet dhe informacionet e fundit. Ishte me të vërtetë kënaqësi, ne shikojmë të nderuar do të kalojmë tek tema tjetër, sepse sindikata